Edina tash ka boja ish bashkëshortja jam te shtëpia, edhe kam rastin gjykohet tash për vitrim ka një muaj 13 në burg, tash pa thënë kimë shkuar edhe 5 muaj 10 në burg pa bën kur gjahe. Gjend hujën kum flajn 3 vjet në plemë, kum flajn çiçeni, kum flajn. Kum flajn patollën me mua pa bën ai gore, s'di ka det jam moj vllavinja më mirë me mbyt vetin. Pa bën thlisira nëse çikat mitra, edhe po më thinë në telefon, ti bon, shka s'bon, sa në banole, ti e shtimi piskot grunë dhe qikat e mitra, tu s'pa marrin veprime kur gja heq. Qen, po më qen, filma në telefon, ti bon me thmit mitur edhe me gru. Qëfar filma? Me ish gru. Aja din, qëfar filma, se s'vulli kësi fjallin. Jeni duke full për erotizm, dhe s'ka? Ja, flisht pa qetat në telefon, shka s'pa ban, me të dhe për mi qetë mu kishe një, shka pa bojnë, hajde prek në gëzër, në banis, si kanë qu qendra sociali. Taksist? Mu më kanë rejë policia në 2015, në dinë për të rastin mirë. Po? Mu më kanë dhe dhe me familje më kanë prish, si që gjë rrës, si të shumë i keq. E ta është dhe onë zdi ka e moj, gjërë thmin që kam bikë qyri e tem, pa më njërë në qëtë me mjetë gjatës, më leonë rrëhat asë përkërria gjakëve, asë kërkushet. Ta në të zera të një ponë, s'po të këptoj, qysh të kam prish me fa? Rrëth i keq më ka prish edhe me gru. Edhe policia janë iniciatyrët e por, si më kanë lamin që të në 2015-ën, edhe shumë herë po më gacmojnë, që më lejojnë me funu që të vitë si behoni ka shore bëk, e ta në të zezat mi kanë bëhë. E ta shë kam rostin, e dinë ta shë ka bëhë ishë bashkëshurët e jam të shpia, edhe kam rostin në gjykot, edhe nërmalim konë në për gazetari edhe në bashmirë, jo si më sërët këtë më marë në pytje, e ta shë ku marë dhe urin brësh, peshtin gjinja ishë bashkëshurët e më ardhë më së të mund që të në midis kryqit, edhe djallit i kam dhe shenjët e djallit në telefon, që mi ka bon të më kapë me zërë, edhe mu më karonë vetë, më karonë shkelë, më pa e bon kërgja heqë. Ju e një ndonë në cëmë vetë? Ju më ndonë, viti 3, ka vë lagoti, një vjetë i ka, si ju më ndonë, ju më prish me thonë. E ta është peshtinë ata, pa vje vetë, aja vishë për më qënë burga perë. E ose ne kene në gjykotë? Në gjykotë edhe plus, ta është për vitri më ka një muje 13 në burg, ta është pa thënë kime shku edhe 5 muje 10 në burg, pa bon kërgja heqë. Për çka i e konë në borgin? Për çka i më konë, që i më shku në qendrë sociali, ku më thonit, mas në të më bjën gjendë huj, në polici, ku më lejmruhe në gjukot, vishë mas në të më bjën gjendë huj, në shpe më bike, gjendë huj, në kum flenjë 3 vjetë në plime, kum flenjë çiçeni, kum flenjë. Kum flenjë të patollën me mu pa bo në ajgore, zdi ka dhe t'ja moj vlavinja ma mirë me mytë vetë. Në qëta kanë po... Së të kuptoj, inderum, ju i një konë të martum, edhe ajo vike me tjetër konë në shpe. Në shpe, bike, në shpe, unë e flenjë në plime. Qa që ja kanë dhonë përkrojën policia si s'ku nguzu, asë në shpe të me hi me flenjë, si një e unë vike ira stërvinë, si qenë, si bavnena, për rrugë. Kemi pas në e urdhër për menajt largë? Ja, kom pas të urdhën, për në shpe në me ka bazapu, unë i thërë në spakam ku me flenjë, asë një kom lingë me shku mu pastru në shpe. Kjeri këtë shtetë. E tash pa vjen po më sëllëmën, pa vjen po më sëllëmën, pa i bon kur gjanë se një vjetë gati, jo më do, djali parri me mund, ka të revojë zahen me to. Gjukota ka caktu djali me nejtë me ty, a? Ja, se ka caktu, po kjo parrin me mund. A, kjo vetë po dënë? Po atje se ka po filmat e mami vetë. Ka po filmat pushtër, edhe është një përsen i lubirdes. Si bashkë, pa banë flisira nërsi qikat mitra, edhe po më thinë në telefon, ty bon, shka s'bon, sa në banole, të e shtimi piskot grunë dhe qikat e mitra, të e s'pa marrin veprime kur gja heq. Edhe në kofës jam të rrejt, kështë një këqyrin në telefon, në umrin tem, shamë kanë bon ata 40 sekunda, 20 sekunda, të e më qitë lisira, ata din kërë në kanë qita të. Se jam i dyshem që janë të ma bon që tanë për i neoti, veç për më më qunë bërk, me shku mi qarësu në thmina atje, po në ku mi interesen mu në të bon që ka dyrë në shteti, ka në dyrë thmin, mi kanë hek për shpijes, mi kanë hek për shpijes, ta është një në qërë që shumë me djonë, pa më njëra me të gjodhë, ju lutë në për gjëkotë të gjakuve, se prej këtë gjëkotë për policijës, ma që të mundë që jam të janë një kashore, bëk në të mlojnë ratë. Që jam të e mund kërkon. Vesë për më të sartësu kështu, ma të tajesh. Unë jam Sabit Hoti, për Malisheve, si jara unë jam. Sabit Hoti. Zotri Hoti, ju po thëni që një qytetarë që për akuzani, po thëni që për ju dërgojnë video... Nuk e më akuzë unë ato në kërë, po policia vetë ma që dinë fotografinë e ti, jetë mirë kila, që dhe djollë e dëshmitor, si a shku në banesa, ashtë ju shku, edhe plus për më qënë filma në telefon, ty bon me thmit mitur edhe me gru. Qëfar filma? Me ishë gru. Aja din qëfar filma, se s'vulli kësi fjallin. Jeni duke full për erotizm, dhe s'ka? Ja, flisht pa qetat në telefon, shka s'pa ban, me të dhe për mi qetë mu kishe një, shka pa bojnë, hajde prek në gëzër, në banis, si kanë qu qendra sociali. Nuk po më lënë rëhat, jaroni, jam asë të më ngunë, se bëllë jam i të zinu, në bëllë, po më pregin trunë, qërë dhe me thmi, në të më lënë rëhat, jaroni, jam se ku mund s'kërkon, vetëm me fjallë që kom pos me ishbashurët në shpi, i kom mojë 2 vjetë bërë. Kusht ka rej, policia? Po, më kanë rej që të. Te që kjo rruga që të, i kam edhe letrat në kërë, hajde këshëri sa letrat i kam si më kanë rej, edhe së marrin kur farë masa,
edhe plus tash edhe qëtërni këmë lojnë me kuni unë. Vinë, vinë, pse kështu, pse ashtu, pse ka. Edhe plus tash më kanë reja 2-3 herë masanien e pa bënë kur gja heq, edhe i këmë lejmë ru, tash nuk më mundës qëtash, qëtash nuk janë ty mundës. Se kanë posi që jam ty mundës kërkuan. Për rëthin aty në vetëm për mundë zhdu, që jam ty bon sen kërkuina, janë ty mi bon qëtë sen e eronia. Se nuk i ka dhe gjushtorëve i këmë thonë këtë qërni për pak, se kjo femën jem një akrojnë, po më të burgë, vlamia, vishë me fjollim, kanë të thonë. Vici i këmë thonë që mili lepët, adhjen e këmë punësu, se ta e ki krujt pjesë katrin lepët i mojsh në dhe lepë një unë apljok. E, po ishë bashkërët, në vetin që i këmë thonë mas dil, me ledru sa koqës, të këmë që me punu, me ne që i njire, të ne ajo më ka akuzu dhe me. Një muje e 13 i komojt për vitri, maharet i komojt gotin 20 muje ditë burë, për që ishë gru. Ju kini vendus me u ndohë, me u distancu prej grus, po prej grus, kur në shpiton dhe kanë ndohë së tu fare? Po. Edhe kanë ndohë edhe maharet, për thejshna, e ku morë vesë, shka është puna soj, për thejshna, hajtë hodrit mijës, mas pa përmisuet, a dine, sene, po ju nuk për përmisuet. Unë i kumë punu që dy vjetë në Berlëng, pastrim, pe më kanë rollë rrugën që të 200 nesh ka i mërë në qëtën pastrem, e smalë më drejkën këmë punon 2 vjetë, edhe ju më kanë qënë burgë, më kanë kallë më dobrohë me kriminella, se typin kriminell nuk jam. Asë një shenë nuk e kojë në ta qëtë një shenë se ja këmë bonë që asojna, si më kanë qënë burgë 2 vjetë. A petë pa më ka orë thira që tash me 28-in urdhër prej gjukotës me shku në burgë, edhe 5 mujë, edhe 300 nere më kanë denu, unë e shkës, jam të i kërkën. Më më lërgu, ne unë në plokë, e më kohën në përkërisë, më ka morë kërkush për asë një qërë djallin që atërua. Ne unë në kam 84 vjetë në shpia, hajde këshirë e rotë, e po më mëtë i në rohën i jam e burgë, nuk jam unë e për burgë më shku. Vetëm që i këmë thonë papi janë gjithë në hujnë shpilë argëni, vetëm për qita, ta është pa thënë ki thonë e mësë gruën. Kënë këmë mytën, me pasko me mytë, që kështë në flenjë 4 vjetë në plie me eroni jam, asë këmë mëjtë me myta, me një gjishtë. Edhe i doni janë pisoj, tash më kanë dhënë dhe me kurdin brez, mas me këzu marë të ki rejë më ngonës. E që të sene janë, nuk du më ngonës, edhe policia në të marën mosa më të fyrta. Mas në talion marë të ki rejë më ngonës, se pa vjenë më provoku vetëm me prejku në me kishtë, më më denu dhe të gjetë burkë, pa i banë kur që ahirë. Buke i kumë rritë qikat të flenjë në për stacionin e për okla, me dohë dhe deshë të fl. Unë e këmë menu me pas një familje të mirë, nuk me më bashkë një kam zjarë, përsi më abana e qëtë se këmë ditë, po ja kam bon vetit. E kini me një, që akom i ndërë, që aso e që aty në qika, përshkanë të i bon me qika të mi, të rëhovë, këtë i shkumë banesë. Spa di unë, që abana pa banë pazare e me thëmija me vetin, unë ato nuk e di. Ama kini me një që të rast që shkomu bon, e në e ditë, që akom i bon aty në vojë, zavaja. E shkanë disa punë kuptër, se qikat i kam si drita, i kam qikin e modhe, kam në vitë porë dhe tri ma dhugë, njona delë në tjetën, njona në pestën, në gjoshtën, njona në pestën, dhe këtë delë në dytën, e këtë parre me mu. Unë i këmë rritë të thmi, e se tri vjetë ahin punë, si ahin punë, a qartë, krejtë, a qartë. Nuk marë nësë dhe me në gjithë të kërkonë, a mu më njëtë më më shkelë, që tash ku më kanë dhe urin në brez, shka se më theke, ti e bëdoll, ti e kështë, ti e lujtën. Unë i thashtë ati në gjyshtorit, apë e mërë mosa ndojësoj, unë i morë me morë urën në brez. Një ku morët kja mu me fëndu me fjollë, që s'kam punë me tonë, se një vjetë ju më ndohë. E që do sene janë eroni jam, që do qenë sene që të minë shërë, dikon anë përgoria, dikon në të më qënë ata në burgë, vishë unë nuk jam të i bon kur gja. Se i ku mojtë 20 mujtë ditë burgë, i ku mojtë i eroni jam, pa bon kur gja heqë, vishë me fjollë, pa prejkë me gjishtë kërkon. Valoj edhe pipolit jam dëzër, që tash nuk më mosin, adin, se kanë morë vesh, adin, se shkëj ke gru, ish gru janë në polici e moshin gjithë ditën e gjithë, mu mështin 40 tura me ato, e moshin 5 ure, 6 ure gjithë ditën të tëjnë akram. Ja sa orë dhe ja për policia, ja kështu e ka. Bashin korrika dhe tje, bam, bim, unë e përsh për unë, të jam e një, unë, që të sene janë këtë e aronja. Se nuk, unë jam familje mirë dhe vlavën e kam gjukatë punën, ne jem familje mirë, përsi Adolf Ora e ashtë e Shqipnijës, unë e ku morë këm pas nevuj, e ku morë për me kryu familje, këm pas nevuj. Po, se që rdo, 20 vjetë martjes, 5.500, a qartë, krej, qikat mi ka prish, ma za ma keqë, po më thirën telefon, ti së pa fëllish, që po më thirën, po më vishë po më të cjenua, me ljupi menve, ose me bëndi shka, ma shi qatë shpi, ma hongën, po s'ka shanca e me hongën shpi, në të hakryt e vetë.